banjo. Vetëm sa të mundi pjesën mrapa kur të hedhni më kujdes. Çe ka mirë. Shkëti kishe për një sekretë. Po, këtë nga poshta e vetëm të dera hyrje në kanë. Ullë, më të qëtë edhe, si kur lënë stu. Do rrimë më ndo që do minë. Këtë dytë kanë po, nuk kanë kalëzur. Këtë dytë kanë po, nuk kanë kalëzur. Këtë dytë kanë po. Ka po për që nështë më ranë tokë, për më ranë tokë më shku u përshë. A të du të shmangë më. Lëvizet e topi. Me e majtë kamë. A të janë të e poshë. Me e majtë kamë. Ja, te ke bo mas mirë. Te mas mirë të ikinë, se te sumin e parë. Sumin e parë, do shovim ku i kena pikat e dopta. Be, që këshona bo një zëlimi në ka kosmen. Zëlimi në ka kosmen. Pikat e dopta do jetë vetëm pjesa lartë, gjysë lartë. Ej! Mane për më lumni me dorë se për përshme. Asë zdim nga, nga. Unë për mësit si me rrujt kamrën se kur për rrujt galan. Bon më lujte! A ke pje bërë? I bëllë agon më punë. Po më ndoj unë. Po më galun më shdo. Bre, kalon! Po më galun më shdo. Ti me pipo, pum, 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 pum. E vërë që da. Kujdes me dur, Doni. Kujdes me dur se po të dridhe ndërshri që ne e rëzdo galon. Këta shkush më që unë kom. Kemi, që bone? A? A mirje? Tash në është të cunë atë në rritë. Ej, mbroj edhe pjesën teme, se s'me më cunë. Qumej, që është të pinja? Stej, une. Pinja. Stej. A, është fjallë ki. Unë i kam dhe më prova, ti ke veç fjallë. Kur do vjej sot mi parë me zi e presë, vallaj? Në riset. Bëra ke që parë, erëzove ka lanë. Parë, të sulë miqë. Kua, unë kam lu mikrofoni, dhe shumë ka lu. Jo, kolla, kolla. Në zëjtë. Në vinja tre hajna direkt. Udi sa vetë vinë, sa vetë thënë tre më do këta? Mas po vinë një bagaj. Pens në është thënë. Kur djetë? Dhej. Pashtë të mund marë qatë sa e nëna. Me o. Ko. Nuk djetë. Ate veç i qojmë armë të poshtë. Topat si ka prunë, ka ta e zoja kur ka arda ditë. Pa e kanë topat e vetë o burë. Kanë topat e vetë, se hinë topat. Pa si ka prunë, ta pëkash duhet jenë ata. Dhe më kërën kështë në do më ledhe një asë në cena. Bile s'po di më fruj bazenin e mi bajt të amanë. Veqë rrë të lejë. Ama i ki zërë, vëse mundet më të pot... Ja, bosha. Se është i letë. Po da, bosha. Me që është i letë, ema i këtë kolaj. Ama ja, më ngu. Jo, për mi jërë është njerë të aprovojna... Me fri për menon. Allah, të parin sulm... Ja, se të parin sulm të aprovojna njerë. Po, gjën pikat e dopta ku i kemi. Ta ne shofë mëna, se ku na kanë sulmu ma shumë, qysh. Edhe mund me ndu... Me marrë këtë e pinë, ose në i sen. Se tash ata, po mënyë, se tash dhe gjinë ku më godit. Ne mënyëm pas atyne, se ku e kina pikën e dopta. Ka zëmë ty mu alarm e rejshëm. A di qa, ato vishë dojnë me kështë se sa shpejt për reagojnë. Po normal dhe, dojnë me gjithë veç pikën e dopta. Reagimin, defektet ku janë... Ajna që do, me bo tash alarmi, unë jam i sigur, që pëse janë të dera kanë mi ima shpejta. Normal, bjerë në alarmi hape dera. Ato e hape në derën tash, që fëse janë të dera. Ha, po vishë të pilojnë, vup. Ata thamë, në gjdo vila e du të melon ka një, non stop. E levizë në dërën, po minimumi një du të më ka. A, da është problem, këtë në ka për gjumë. E kam liridonën aty. Liridonën asë livrit. Lirë Dona është tirë, kujdes një Lirë Dona, kushe ka Lirë Dona? Po, është tirë në vëmë sekrete, edhe ka mision me prish me kompa darshë ose me bodi qka. Kujdes një Lirë Dona. Kure kanë tirë të vëmë sekrete? E thërën, që është tirë, në rëndë të shumë. E thërën për bateria, se unë e kesh ma njërë. Po, dhe po, bateria të ndrej një këmë. Sa në ndrumë bateriat neve? Qysh bateria? Sa në ndrumë? Si bënë në asaj? I banen, i banen kajta. Po s'pas ka dhe ti në... Dhe ti mos e ki, kujdes edhe ti këto, sa është po kujdes? A po që ishti nga jesë të këtë? Janë tirë në dhomë të kuqë, kujdes një ti, Lirë Dona. Po mo bashkë të unë e mos qëlloj e ba. Hajde për ndrojnë. Luaj që jam për budget minus, Dona ju kalëzat, me si. E, në ndrojnë, se në është me këshirën më të forë që jam. Do t'ju thamë edhe këtyn e tjeve, kejnë kujdes. Kjo është e levis me di, së është e gjallë të kushirë. Dima, po thonë të kështë qëllë shumë kone. Se ke du të me mbrojt edhe këtu pak, edhe në ndej pak të një ko. Do me se na dy, edhe juve është e levishme. Ose... Që ato me ndohë atash... Po se, në ndej kur me nejten edhe këtë... Pa, bësë vishë të shfeshtoni, me mësë nachtë zvaqë plajmë auhë.
Edhe. Edhe natën. Mund më kur ato në pikë natës, tu. Si do bëj alarmi ata veçhin? E komandanti kush ato jo? Unë. Ki komandanti thot. Për shembull, nëse bie kimë flet ajo, kimë ne të 2 orë. Mos 2 orëve që u shtë ose 3. Edhe shkoni thu, ej, 3 orë bënën, hajde. Tjetri mundru, mendrime. Shisht. A më milon 2, më milon 1. Ja, apo pa ja. Tash me këqyr hall në hall, e dina na kush rënqut e kush nuk rënqut. Kena duft me bo krejt në ndryshe grupet. Ska kush rënqrin, ajna mus. E shohem. Po normal, mus. Folim andë njerë, këqyr me. Sa dhe për tap ka duft me nejt qurë, ose më qurë. Une të juve kam e pos pak për në gjumë, po tham problem, që së të bje mo, të në edhe sa të vjen, edhe, po tham. Edhe diri dona, une një me të të dyja gjumavshë. Unë se kam problem. Liridona, edhe unë qashtu. Qërta është, Liridona është flen, po, nuk quajt let, po, a më rënë qutë shumë. Kush? Liridona. Mënë me nejtë shumë qutë. Unë në mëjë me nejtë shumë qutë. Veç, de... Komandant. Ju në komandant, rështë, shtë rëjë. Kujdes, kujdes, veç kujdes, anë. A, shumë, shumë, arpetje. Kujdes, kujdes. O, si më ka prejë, ki.